Mrekullitë e krijimit, ngjarjet e historisë që provania misterioze i kthen në një përfundim të mirë, siç sot, bashkë me veprat e njerëzve që e duan drejtësinë dhe paqen, i shtyjnë zemrat tona për të kërkuar bekimin e Zotit, burimin e parë të çdo lumtie. Zoti sot ka përfunduar fal njerëzve vullnetmir ndërtimin e këtyre ndërtesave dhe dëshiron të ndërtojë gjithmonë më shumë zemrat e njerëzve. Sot duam të kujtojmë të gjithë ata që në një mënyrë ose tjetër kanë qenë të prekur nga tërmeti këtu. Lutemi veçanërisht për ata që kanë humbur jetën dhe familjet e tyre. U ndihmov Zoti. U ndihmov turata jon shpirtrave të besimtarve të vdekur. Mëshira jote u afal të gjithve mëkatet dhe i bëf pjesëtar të shpërblimit të amshueshëm. Edhe sepse na trishton gjendja e sigurt të vdekjes, neve na ngushëllon premtimi i pavdekshmërisë së ardhshme, sepse besimtarve të tu, o Zot, jeta nuk u merret, por u shndërrohet, dhe ndërsa u shkatërrohet kjo banesë toksore, u çelët në qiell një banesë e amshuar. O Zot, ti ke thënë se ata që punojnë për paqen do të quhen bitë e tu. Bëj që vazhdimisht të veprojmë për atë drejtësi që vetmja mund të garantoj paqen e vërtet e të qëndrueshme. O Zot, ti tregon kujdes atëror për të gjithë njerëzit dhe të gjithve udhe të njëjtën zanafill. Nxiti që të ndërtoj një familje të vetme në paqe të bashkohen me lidhën vllazërore. O Zot, që ullheq gjithçka me plan të mrekullueshëm. Dëgjo me mirësi lutjet që po t'i drejtojmë për atë dheun tonë, që urtia atyre që janë sundues e ju bështuar populli dhe ndeshmëria e të gjithve dhe qytetarve të nxisin harmoninë, drejtsinë e të jetojnë gjithmonë të lumtur në paqe. O Zoti gjithë krijimit që ushqen zogjt e qiellit dhe e vesh zambakët e fushës, ndriçoje mundin tonë të përditshme. Zbraze bekimin tënd mbi këtë ulli, shenjë të këmbgulljes e përjetësisë, e jetës së pavdekshme, e paqes, e faljes dhe e durimit e mirëqenjes. Na ndihmo që të ndërtojmë një shoqëri ku zotëron solidariteti vllazor. Dhe tani të lutemi, bekoj këta bitë tu, o Zot, të cilët sot po përurojnë këto shtëpi. Bëj që kur të jenë midis mureve të shtëpisë së tyre, të gjejnë tek ti strehë, të jesh ti shoku i tyre kur të dalin, musafiri dhe miku i tyre kur të kthehen, në fund të ditëve të tyre të mirëpritën në banesën që ti vetë ke përgatitur për ata. Amen. I nderuar kryeministër, i nderuar zëvendëskryeministër, të nderuar banorët të këtij fshati të mrekullueshëm, sot kemi nderin të celebrojmë dorëzimin e banesë e çelësave të banesave të reja të ndërtuara pas asaj tragjedie të jashtëzakonshme që kaloi ky fshat me banorët e kësaj zone në të gjithë territorin e bashkisë Kruj, por sidomos në këtë fshat ku patëm edhe fatkeqësisht humbje jetësh. Është bërë një punë jashtëzakonshme pas asaj dite tragjike. Është e pa precedent në gjithë rruzullën toksor që të bëhet një rindërtim kaq i shpejt, kaq cilësor dhe me banesa falas. Është hera e parë në historinë e globit që bëhet një ndërtim kaq i shpejt, me kaq cilësi dhe po e përsëris falas. Kjo fal punës së jashtëzakonshme
të bërit mundur financimin e kësaj pune, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Dhe unë e kam falendëruar në veçanti përzemërsisht në emrin tuaj, por sot kemi rastin që ju gjithë bashkë ta falenderoni, sepse realisht ka qenë njeriu i vetëm dhe kryesor i gjithë këtij procesi që bërit mundur dhe ne shohim këtë mrekulli sot në fshatin tonë. Shumë faleminderit zotë kryeministër. Përshëndetje të gjithëve. Jetët e humbura këtu fatkesisht askush si sjell do të më mbrapsh, po atë trishtim edhe mundim të asaj dite, unë ju ktheva një moment kur në sy kisha rënoja edhe familjarë dhe fytyra të trishtuara, të dëshpëruara, dhe për një moment pa shpres. Kush e zakont që për një antar kabineti të falenderoj kryeministrin e vet, po kryeministër të falenderoj për shpresën që i dhe gjithë atyre familjarëve dhe atë premtim që bëre atë ditë. Sot janë gati 278 familjarë, familje që do të futen orë pasore dhe ditë pas dite në 2-3 ditët që vinë në këtë qytet që e ndërtuam për një vit. Para një viti ishte Gërmadh, sot është një qytet shëmbull i ri. Ta gëzoni, ti gëzoni shpit, ti trashëgoni, është një premtim i mbajtur nga kryeministri, nga qeveria dhe nga majoranca. Edhe një herë, ti gëzoni, ti trashëgoni, është një premtim i mbajtur dhe do jetë për jetë një shenjë, do jetë për jetë një test se si zemrat, mendjet e vërteta me mendjet e qytetarit të zakonshëm nuk lën askënd mbrapa. Ti gëzoni. Në radhë parë, më lejoni që të falenderoj me mirënjohje Arqipeshpin e sapo dërguar nga Ati i Shenjtë për të sjell fjalën e Zotit mes besimtarëve këtu në vendin tonë dhe posaçërisht dua që t'i them se uroj që bekimi që ai bëri aty Ulliri, i cili është mbjell lart në platformën e depos së vjetër të dikurshme të ujit, të jetë një bekim për jetë, për të gjithë banorët që sot pjesë fillojnë të kthehen në shtëpi, në një thuman që ishte krateri i zymt i një tërmeti shkatrimtar, ku këtu bëri numri më të madh të viktimave, dhe që sot është shëmbulltyr e një rilindje në kuptimin e plotë fjalës. U jam një njohës po ashtu edhe të gjithë atyre që punuan, gjithë punëtorve, të gjithë inxhinierëve, të gjithë arkitektëve, Fondit Shqiptar të Zhvillimit që me një përkushtim të jashtëzakonshëm dhe me një profesionalizëm për të admiruar, ka çuar përpara një proces as pak të lehtë për mundësimin e kësaj pamje që pas një diskutim 2 vjet më parë mes lotëve të asaj tragjedie askush nuk do ta kishte besuar dot se do të ishte thumana e 2 vjetëve më pas. Po ashtu jam mirënjohës edhe atyre që
Ne u bashkuan në këtë përpjekje. Që nga Bexhet Pacolli, i cili ka lënë gjurmën e mirësisë edhe të solidaritetit të tij në një prej këtyre godinave, dhe tek Fondacioni Shqiptarët për Shqiptarët me Elvis Naçin, që kanë lënë gjurmën e tyre për gjithmonë këtu të solidaritetit me njerëzit në banesën individuale, pranë këtij kompleksi që u ndërtua për të prekurit nga fatkeqësia e madhe me mbështetjen dhe financimin e plotë të qeverisë shqiptare. Pra është një bashkim forcash, është një bashkim energjish, që jam shumë krenar që e kemi udhëhequr vendosmërisht, por edhe me këto rezultate që shohim, në një kohë as pak të lehtë, jo vetëm për shkak të plagëve të mëdha, të cilat duan kohën e tyre për të kuruar e për të shëruar, pas asaj që na ndodhi 2 vjet më parë, por edhe për shkak të një plagë tjetër të madhe që u hap papritur në rrugën e ndërtimit, siç ishte pandemia që vazhdon sot e gjithë ditën, që ndron si një re e zymë mbi kokat tona. Ja ku jemi këtu dhe jam shumë krenar për faktin që këta fëmijë, këto nëna, gjyshe, baballarë dhe gjyshër sot me grupin e parë të familjeve do të hyjnë në shtëpitë e tyre dhe që deri për vitin e ri të gjitha familjet, të cilat do të banojnë në këtë kompleks godinash, do të bëjnë gëzuar vitin e ri me njëri tjetrin në një shtëpi të re. Në një shtëpi që nuk ka asnjë lidhje me shtëpinë që humbën 2 vjet më parë. Në një shtëpi shumë më të bukur, në një shtëpi shumë më të fortë, në një shtëpi shumë më komode, në një shtëpi që është pjesë e një kompleksi që krijon komunitet me gjithë këto katër para shërbimesh, qofshin shërbime private, qofshin dhe shërbime publike. Në hapësira ku së bashku me bashkinë e Krujës, ne do të krijojmë shumë më tepër mundësi që as nuk mendoheshin përpara tërmetit, do të se mund të krijoheshin këtu për fëmijët e këtij komuniteti. E pra, transformimi i kësaj depoje të vjetër uji, që ishte një karakatin që qëndronte si gogol mbi kokat e njerëzve, në atë qytet që u godit aq fort nga tërmeti dhe që nuk i rezistoi dot goditjes për shkak të banesave dhe të godinave krejtësisht të amortizuara, krejtësisht të papërshtatshme, dhe që sot kthehet në një përmendore të kujtesës për ata që humbën jetën, por edhe të shpresës në të ardhmen që nuk vdes kur dhe që ripërtrihet nga përpjekja e njerëzve, përbën, mendoj unë dhe besoj unë, një arsye shumë të fortë për të besuar tek ardhmja. Dhe i ngjan sipas me gjithë transformimit që po përpiqemi të sjellim për Shqipërinë, të cilën jo shumë larg në vite e gjetëm pikrisht si ajo depo e vjetër uji dhe po e transformojmë hap pas hapi përmes shumë e shumë vështirësive, pengesave, momenteve të vështira, por pa asnjë diskutim duke hedhur vimësisht hapa përpara. Nga ana tjetër, jam shumë i lehtësuar që vajzat e djemt, adoleshent të Thumanës zhvillojnë sot mësim në një shkollë tërësisht rindërtuar me standarde optimale, dhe aty pranë bashkë me ta janë edhe fëmijë dhe vegjël që kanë kopshtin e tyre. Dhe ndërkohë gjithë komuniteti kanë dispozicion një infrastrukturë që është një infrastrukturë model për çdo lagje. Dhe kjo lagje do të ishte pas një diskutim një lagje
e shumë dëshiruar edhe në Tiranë, me kaq shumë hapësira publike ndërmjet godinave, me rrugë që qarkullojnë mjetet dhe njerëzit brenda për brenda kompleksit me lishmëri, me gjelbrimin që sapo ka filluar të lind, por që në vite do të shtohet dhe do të pasurohet me kurora pemësh, që do të hirizojnë territoret e ndërmjetme, me gjithë këtë kompleks sportiv në mes të kësaj qyteze, që është tamam një lagje e mrekullueshme e vetë kryeqytetit, dhe pa tjetër edhe me shumë akoma, me një kënd madh lodrash për fëmijë që kemi menduar dhe për cilin po punojmë bashkërisht me bashkinë e Krujës, në mënyrë që përveç hapësirës sportive për moshat pak më të rritura, të kemi dhe një hapësirë të veçantë, një kënd lodrash shëmbullor për fëmijët, ku dhe gjyshi dhe gjyshet mund të jenë lirisht me njëri tjetrin, duke shoqëruar niprit dhe mbesat e tyre. Ky është një moment i bukur edhe për të folur pak më shumë për të ardhmen. Kujtohet në ato ditë vështira, këtu kishte vetëm dëshpërim, lot, pesimizëm dhe mosbesim të madh. Dhe kur unë kam thënë atëherë se ne do ta rindërtojmë Thumanën shumë më të bukur se ç'ishte, shumë kush më ka përqeshur, shumë kush më ka mallkuar, shumë kush tjetër as ka menduar dy herë përpara se thotë kështu e kanë gjithta politikanët, dhe kështu do e bëj dhe ky, erdhi këtu, na takon, del në televizor dhe na haroj. Por nuk e di, se nuk e kam numëruar sa herë kam marrë vetë personalisht këtu, që nga dita që Rafat Kajsia dhe derim sot, dhe në ndërkohë gjatë gjithë të rrugtimeve, kam thënë që kjo lagje, kjo qytet, do të bëhet një destinacion turistik. Sepse pranë këtij kompleksi banesash dhe pranë gjithsej zone banimi që përfshin edhe gjithë banesat individuale që do fillojnë edhe ato të hapin dyert në vijim, siç na ka informuar Fondacioni Shqiptar për Shqiptarët, është një liçen fantastik dhe është një natyrë e cila me ndihmën e Zotit dhe me dorën tonë do t'i vihet në dispozicion pikërisht këti komuniteti si një vlerë e shtuar përmes krijimit të pikave të shërbimeve për ata që do të vinë për të kaluar fundjavën apo për të kaluar një pasdite këtu nga Tirana apo nga qytetet përreth më të mëdha. Tani mund duket pak si çudi, por është shumë më pak çudi besoj se sa çudia që dukej kur ne premtonim rindërtimin e plot. Por pas disa vitesh edhe kjo nuk do jetë më i çudi, do jetë një fakt. Do jetë një fakt që do ta prekin vetë gjithë banorët. Edhe gjithë ata që me vizion dhe me guxim do fillojnë të mendojnë se si ato shtëpi të tjera, ato shtëpi të vjetra më tutje të fillojnë të kthehen në pika për të shërbyer për vizitorët, edhe pse jo për të mbajtur ata këtu një fundjavë të tërë. Nga ana tjetër, Thumana është pjesë vetvetiu për shkak të pozicionit të saj, e një hapësire ku do të shtrihet një vepër e madhe e kësaj dekade që do të fillojë së shpejti brenda këtij mandati. Shpresoj dhe uroj që të ndodhi në nisje të vitit 2023 maksimalisht, që është Korridori Blu, e gjithë autostrada e re që do të kalojë nga
nga Muriqani, do të zbres në Milot, do të vi në Thuman, dhe do të shkoj në Kashar, në Rogozhin, e deri në Fier për të lidhur më tutje me autostradën që çon në Vlorë, me bypassin e Vlorës për të vazhduar më tej. Është një vepër e domosdoshme, duke pas parasysh që rruga aktuale që shfrytëzohet nga Shkodra në Lezhë dhe më poshtë deri në Tiranë nuk mban më. Është me gjithë riparimet, me gjithë mirëmbajtjen shumë më të mirë se më parë, me gjithë investimet që janë bërë, një aks që nuk e përballon dot më gjithë fluksin e madh që derdhet mbi të, dhe për këtë arsye është e domosdoshme që të ndërtohet autostrada e re, që do të jetë vepra më e madhe e infrastrukturës rrugore kombëtare ndërtuar në Republikën e Shqipërisë dhe do të prek si e tillë gjithë vendin, duke impaktuar jetën ekonomike të vendit, por patjetër duke qenë një favor i madh, sidomos për vendbanimet, për Shire Thumanin që janë kaq pranë saj. Dhe për të mos ju marrë kohë duke u zgjatur, dua t'i rikthehem rindërtimit. Sepse sot ne kemi një bilanc vërtet pozitiv me rindërtimin, po të kemi parasysh gjitha vështirësitë, po të kemi parasysh gjitha përpjekjet që duheshin bërë për të organizuar gjithë financimin, ku qeveria shqiptare ka marrë përsipër barrën më të madhe, dhe e them këtë për të gjithë ata që mendojnë se çfarë shohin është vepër e bërë me fondet e partnerëve ndërkombëtar, ndërkohë që është e bërë me fondet e qeverisë shqiptare në pjesën më të madhe, dhe pa tjetër edhe me ndihmën e partnerëve ndërkombëtar që kanë marrë përsipër disa nga pjesët. Por pjesa më e madhe është financim i qeverisë Shqipërisë. Unë jam shumë krenar për këtë. Po për te i financimit, për pjeket për të stabilizuar të gjithë situatën me pronën, për të zgjidhur të gjitha llojet e konflikteve të pronësisë, sepse shumë nga godinat e shëmbura apo të dëmtuara kishin probleme pronësie, por edhe për të zgjidhur problemet e strehimit jo vetëm për ata që ishin në një kulm, por edhe për shumë kurorat në një kulm vetëm. Pra, nuk kemi ndërtuar vetëm për të njëjtën përbërje të familjes në një kulm, po kudo ku ka pasur 2 kurora apo 3 kurora në një kulm, përgjigja e unë ka qenë 2 apo 3 shtëpi, që do thot që shumë nga ata që janë përfitues të ndërtimit dalin nga ky kalvar vështirësish me 2, 3 apo edhe më shumë shtëpi në ndonjë rast në bazë të kurorave, ndërkohë që nuk ka të krahasuar nga ripani cilësisë shtëpia e tyre e humbur me shtëpitë që marrin. Po dhe për te i kësaj, afrimi i shumë familje pranë qendrave të banuara, pasi humbën shtëpi që ishin shumë larg, krijimi i komuniteteve si këtu, duke ju dhënë mundësinë familjeve që kanë banuar më larg se sa kjo rreze që të afrohen, por pa ju a marrë pronën aty ku e kishin. Ndërkohë që aty nuk kanë më shtëpinë, pasi shtëpia është rrëzuar apo është dëmtuar, por kanë tokën, të cilën do të vazhdojnë ta shfrytëzojnë. Dhe për te i kësaj, e gjitha kjo pa rënduar asnjë lek, as sot dhe as kur, mbi të gjithë ju që jeni këtu dhe mbi të gjitha familjet që do të marrin shtëpi, pra shtëpitë
janë të gjitha falas. Janë të gjitha falas siç nuk ndodh në asnjë vend tjetër. Të gjitha rindërtimet pas tërmeteve pasohen me marrëveshje me shtetit dhe të prekurve, ku sigurisht shteti u jep mundësinë që ata të marrin shtëpinë dhe të mos jenë të ngarkuar rënd nga pamje financiare, por gjithsesi u kërkon të paguajnë me një kredi shumë të butë, po sidoqoftë një kredi për vite e vite të tëra. Ndërkohë që të gjitha familjet shqiptare që do të kthehen në shtëpi, do të marrin çelësin, do të marrin titullin e pronës dhe do të gëzojnë shtëpitë e tyre pa paguar as sot dhe as nesër as 100 darg. Kuptohet, duhet bëni kujdes për bravat, se nuk i diet. Po në rastin më të keq, edhe sikur gjërat ndryshojnë në vitet e ardhshme, do ndryshonin gjyrën e bravës. Në gjë tjetër nuk mund t'ju bëjnë dot, as t'ja u marrin shtëpinë, as t'ju vën interesa kredie mbi shtëpinë asgjë. Merë shtëpinë një herë, pastaj këto të tjerat lërja të ardhmes. Po jo, nuk është puna se kam fituar unë, puna është jeta është e gjatë. Jeta është e gjatë, unë nuk do rroj sa shqiponja. Ndërkohë, duhet ju them dhe të gjitha tyre që sot akoma nuk janë në shtëpi dhe që edhe këtë vit ri do ta kalojnë në shtëpitë me qira, dhe janë përgjithsisht banor Durrësit dhe banor të Tiranës përgjithsisht, edhe pse ka akoma tek tuk në për zonat e tjera shtëpi individuale për të ndërtuar, për cilat ne kemi dhënë grantet, që duhet bëjnë pak durim sepse nëse shohin sot tumanën dhe e shikojnë me zili, nuk duhet të harrojnë që për ta po ndërtohet një lagje shumë më e madhe për shkak të numrit banorëve. Kështu që nëse sot jemi në tuman dhe valia si ne bëm më parë, kjo vjen si rezultat se ishte një blok më i vogël. Dhe nëse më pas do të bëjmë kombinatin e pesmajin, kjo sepse janë bloqe shumë më të mëdha që kanë një problematik më komplekse. Dhe gjitha tyre që thonë që u vonuat, ju them që Italia është shumë afër. Gjitha kanë mundësin që ta gjenë një shok, një mik, një fqinj, një kushurin Itali, nëse vetë nuk ju kanë rasti të shkojnë, dhe ta pyesin sa vite kanë në Itali fuqia e pesë ekonomike e botës, që presin në për kabina shpin pas tërmetesh që kanë rënë para 10 vjetësh, 12 vjetësh, 15 vjetësh. Këtu nuk du të bëj krahasime dhe të dalë dhe të them tani që sa të zotë jemi ne, por dua të them këtë, që nëse në vëndet tjera kanë marë shumë më të e përko, këtu një nga arsyet pse rindërtimi po ndodhë me ka i shpejtësi, është se nuk ka një ditë, nuk ka një ditë, besoni këtë, një ditë vetme, që nga dita që ra tërmeti, që rindërtimi të mos jetë pjesë e punës përditshme, dhe që unë personalisht, bashku me zëvendës kryeministrit dhe me të gjithë tjerët, të mos adresojmë problematikat e rindërtimit duke i ndjekur të gjitha një për një në çdo zonë, që nga zonat ku drejtojmë komunitete, si ky deri tek shtëpitë individuale, tek familjet, tek e tek. Dhe për këtë nuk kërkoj asgjë tjetër, vetëm durimin. Durimin atyre që duhet presin edhe pak. Ne do të bëjmë çmos që viti i ardhshëm të jetë viti që i mbyll përfundimisht të gjitha plagët e tërmetit. Dhe që kudo ku kishte një plagë të ketë një shëmbëtyr të rilindur, një lagje të rilindur
një qytet vogël të rilindur, një pallat, një blok pallatesh të rilindur, një shtëpi të rilindur. Dhe që asnjë familje e vetme të mos jetë më në pritje, por të gjitha familjet që u dëmtuan të gëzohen realizimit të shpresës që nuk vdes asnjëherë dhe që pak an pak është ngritur dhe është forcuar nga puna pas asaj tragedie që u duk jo vetëm sikur mori jetë njerëzish, jo vetëm krijoi shumë plag, por sikur vrau edhe vetë shpresën. Me lutjen që asnjëherë të mos harrohen ata që nuk janë më për shkak të tërmeti, me ripërtritjen e ngushëllimeve më të ndjera për të gjithë familjarët e tyre, me urimin që kujtimi tyre të jetë i përjetshëm dhe jeta e të gjitha tyre që kanë lënë pas të jetë gjatë dhe shëndetshme, dhe me urimin sot për të gjithë ju dhe për të gjithë ata që na ndjekin pavarësisht besimeve apo pavarësisht se mund të jenë edhe krejt ateist, gëzuar Krishtlindjet, besoj se është një ogur më vete që rilindja e thumanës dhe ndezja e dritave sot që do të pasohen nga drita të tjera e tjera e tjera gjatë ditëve është shëmbulltyra më e bukur e krerëptimit një vigjilie Krishtlindjesh. Krishtlindje të tilla paçim gjithmonë me gjithmonë më shumë drita dhe çdo vit pruft mundësi të reja për të gjithë shqiptarët pa dallim, për të gjithë moshat pa dallim, për të gjitha gjyshet e gjyshrit, nënët e baballarët, motrat e vëllezrit, të një gjuhe, të një gjaku, dhe të shëndetshme qofshin të gjitha familjet tuaja, e të shëndetshme qofshin të gjitha familjet e shqiptarëve, Zoti bekoft Thumanën, Zoti bekoft Shqipërinë. Faleminderit.